është një person që është që një kohë të gjatë pjesë e ekraneve. E ai është Keka. Keka, përshëndetje. Se po tani as tek ndodhe dishta me gjujt. Dorotën po që t'ja këshyrim refleksat. T'ja këshyrim refleksat. Dorot. E gjujte, Keka. Keka, përshëndetje dhe faleminderit shumë që e ke pranu ftesën dhe që e pjesë rubrikës një shëtitje me erën. Sko, përse, hajde po dalim jashtë se që tash kanë me full live në intervjist e jenëm pak në studio. Ok, përgjate dhe dalim jashtë na po edhe zhvillojmë intervjistën tonë. Po. Keka, unë e ceka me fillim që ti e që një kohë të gjatë pjesë e ekranëve. Po. A mundesh më më tregu se qëshja ke fillu pak a shumë, a ke pas emocione kur ke dalë për herë të parë, pak a shumë? Emocioni kom pas te për shumë, se ja kom fillu pe i kvizit news show e ka pas emrin atëherë, ta që ka as po as ju, e kom fillu në klan, edhe kur ja nisëm kvizit, në sa shkova, u takova me patonin, pe i rrugës më kanë marë. Mësë më thanë, abdo me u dhejsh një emision, më pa një gazetare, atër o konë Linda Fetiu, që o konë redaktore emisionit më nxezit, dhe apo vjen me u dhejsh një kviz, po do mja njës, shkova me po testimin, e bona testin, të një olim me batonin, thash qërë, thash, ju pëlqej test, thash, thash më vynë një një javë, disa të botë gati, tha jo, javë në ashme, një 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 javë, një muja, dy, që shto, tha jo, javë në ashme, kemi anis, thash, okej, edhe të një afilum. Po të një kom pas shumë emocione, në sa të tremen, sa, sa, adin bashkë u të qa, që thash më këthynë që ato emocionit e atëshit. Qështë e kështë e përshkru rukëtimin tënë si moderator? Rukëtimi ka qenë shumë, shumë i letë se ka pas klani atërë konë si shpi, konë shpi ma e vogële në organizata ma të vogla, kompani ma të vogla e ki ma letë. Se mund është me lëviz, mund është me ndru drejtem, ki përkrahje, ka qa shumë, ka në atmosfera shumë e mirë, se sa ma shumë që rritët kompania, botë ma si fabrik, edhe prishet atmosfera, edhe atje e kom pas ka gjelet, kom pas shumë përkrahje, po e kom pas kuizin qëtë ditë. Qëtë ditë? Po, 5 ditë njavë, u kom ka gja fështirë me bo kuiz për qëtë ditë. E të një mas një viti, i thash baturën, i thash apën, me dalë në emision të mëngjezit, se ndëgjova që dini, Alaudin në amiti për delë prej emisionit mëngjezit, e unë e kisha unë dhe në më dhejshë emisionit mëngjezit, se qëtë nga më bëqy, e të një dola në mëngjez, dhe aty perfekt, të konë se shumë, punë isha 2 ore diçka në dite, edhe kur e krysha shkesha të shpia u mërsha me projektet mija, që e konë se një maj mirë, se nuk, unë menoj që gazetarë zbën me najtë vesh një venë, zbënë me nejtë veç në zyve, se të një s'kanë storje, s'kanë kontakt me jetën, si do mos moderatorët. Moderatorët duhet me pasat dhe aktivitetet tjera, mu manë me profesionet tjera, se kur meren me profesionet tjera, të një kanë që ka jo jepin edhe shikuzve. Kur e shojnë botën prej tona anëve, duhet me dalë sa ma shumë jashtë, duhet me ullumtu sa ma shumë, mu marë me naj film, mu unë e marë përshamu me filma, kom mëntu filmin e gjatë martesa, jem kom producent i filmit, e kom shkru, bashkë me Blertën, e kom mëntu filmin Shpia Agës, pastaj edhe do filmat shkurt, të një kom marë pjesën dhe voj, sa jem kon aty, do thënë kom boj jetë edhe jashtë të televizionit, që kur jem marë të një me moderu, prej 7 në mëngjes dhe 9:15, sa kom pas orarën e punës, 2 ore 15 minuta, kom pas që kam ju epë shikuzve. Kejt për jetës teme, do më thonë, sa e më klypin e ndëtimit, kom pas që kam epë. Aty, kom pas, jem marrë me fushatat, reklamave, kom punu në kompanit, ndryshme të jetën ko, se nuk mund është si moderator, më konë veç në televizion. E që ta mendoj që ishkon mirë, televizionet mësë mi pas moderator 8 orë në dite aty në punë. Mi pas vetë sa u dhejqin emisionin, me pas stafin për kras, ata me ece, me ullëtu, edhe që am pëlqen mu stili mas shumë të një pëlqen, pëlqen me pas skenarin në vishë një faqe, në pikat shkurta, edhe kejt me improvizu. Qashtu, mësë i mua abet, edhe një ashtë muni që ju kom shumë musafin në shpet. Po, Keka, qëfar fëmi ju ke qenë kërë ke qenë i vogël? Që të kanë tregu? A që shë më tërgojmë, thonë, jo, gjithë më kanë thonë, fëmi ma të bukur kërës ka pasës, diqka e unë e gjyshë, gjithë e këmë rejtë vetën që shë dokë në i vogën në fotografi. Se? Se di, së më pëlqeke. Së më pëlqeke vetë, asë tash përshamull së në këshyri vetën në televizion. Që ta i bëjë emisionet live, edhe përshamull nuk i bëjë live edhe si këshyri më kur. Thonë, rallë në herë më dohë me këshyri, për gjithë më pengën, ose mënyra që shë foli, ose që shë dokëna, ose në
për fëmijë më thëshin që e konë shumë fëmijë i bukur, tash si jam mu, që ashtu shumë konë, si kom pas të flokët e drejta, i kom pas të pardha, pak si dëq, kam pas plëtën në familje, fotografit mija, po dishush mu zdipse, ndaj vetës. Nga karakteri, a ke qenë? Karakteri i qetë, i butë, si më përla me kërkën, si më konë që ka që s'kom folë që ka që shumë, se atër kom pas kitë ma allën e kom pas matë majë se unë, edhe vlasnit matë majë, e të një tek kërë jem dalë, tek në shkollë, kërë ja kom njësë me shku, edhe të një shkollë të mesme edhe ma shumë, ja kom njësë mu qelë pak edhe me mu bo ma ekstrovert, ma shumë jem konë introvert, ma shumë kom menu, kom kësyrë, dhe më thënë, kanë ngutë shumë edhe të shpia, bile-bile edhe pak edhe në shkollë edhe kom pas një 2-3 bullize, që shtu për të një nga cmus që e kom pas shtu si bulli, dojke, dhe unë si më konë njeri që jëmë rej me njerëz ose të shkaj, dojke të në konë mu rej, të një unë i thash, të një unë po ata qare, po u rej me ta, edhe unë mbledhen kitë për e, thaj, unë konë ma i shkurtë se une, në të në konë më ka bullizu, edhe të një u rrethun plët shok tije për rreth, edhe hajde më rej, edhe tash që janë nisë më rej, të një une e rej ato, të një deshti më bëdoj këmë bëhë shoki ma i mirë jemi, unë prapë së më isha menajt me të, u elë të një bank me mu në klasë, se i ndrumë në diçka klasë, erdha i në klasë me mu, u elë me mu, se du më ju kalzu njerëzve që, që apë du më kalzu me këta është që njerëzit që bullizojnë, zakonisht bullizojnë kër e gjelëzojnë dikën, edhe kur, dhe më thonë, pash kur e gjelëzojnë edhe kur dojnë me najtë ma shumë në shtadhe me ta, edhe dojnë me nënçmu dikën që jeshojnë si, që jeshojnë në shta ndësen e matë mirë se vetja, e për qatë arsyët e më dhënë, kur në ndodhi që e rejme, të një dojke mu buë dhe shakat, dhe nëse është, nuk është bulizimi, është veç, ma shumë është shprejhe e mungesave që i ka njeri që i bulizan, që i nga cman. Dhe të një ma vonë për shkollës mes me mandej, të një marë me plët aktivitete, konë trajneri debatit, kemi themelu klubin e debatit, në të tretën ndokë, të një me gazetari me 16 vjetë, jo marë me automobilizm, këmë shkru për një për gazetën e përdiqme Bujku, që jo konë mas rilindjes që jo pat qelë, të një top sport, jo konë një revistë, aty konë majtë automobilizm, më thënë me 15-16 vjetëve që jakëm njësë me më marë me debat, me gazetari, të një në Kosova sëtë kom punu në të tetën, të një me organizatë ndërkëmtare, të një ratë televizionit që të si pahiri. Si pahiri. Pash, pejtë i mitë mletës. Kika, nëse jetë e jote, do të ishte një përral, si do të quaj? Nëse jetë e jame, do të ishte një përral, si që kish pasemi një jetë e jame, a? Ty pa, ty bo. Pse? Pse që ashtu është njëra maj mire të jetumit, këtë këto në pop kulturë që kur flitet për dikën që jo koni sukses shumë njëtë, na i që apëdi na i person që e njohim krejt, ose na i shkenstar, ose dikën që jo koni sukses, ka bo sukses në biznes ose në sport, këtë thojnë e ka pas një plan, e ka punu shumë, e ka di gjithë vizionin, e ka pas ku me mri, shumica e në rana. Në thënë shumica, masi që ta rinë, të një e marojnë një farë historie për to. Shumica jetës është mas mirë ty pa ty bo. Ty e din që ka dënë, me nënë që ki me dash diçka, unë e përshamu në dramaturgji që e kom njësë mu marë me video dhe me produksion dhe me filma, në dramaturgji jëmë hi se e kom vetë një shoqe që ka është bëdë, a më tha vërtet jeta gjara, o konë në gjernatën e parë dramaturgjisë. Dhe unë e isha në elektro, një vetë në fakultet, edhe kjo ku në 97-ën. Edhe jeta më tha, pëse s'po konkurën në dramaturgji, unë e thash, qka është me dramaturgjia, thasht me teatër, e qështë, thash, hajde me po konkurën edhe vëshina, hajë rap-tap, të një që aty më kanë ndryshu gati këtë jeta. Ty pa ty bo është me shfrydzu rastin, qka do që ndodhë si lumi që shërjedhë poshtë në për rrugë, a i nuk ka nëjë plan, po ku e gjenë tokën ma pët, që anë i shkon. Dhe më thënë që sheshe që shkëriot situata, më tha jo që i ka Linda Fetiu, redaktoria mëngjesit në klanat e në 2012, apo vjen në emision, dhe po mërë po vija, se në pas plan me punu në televizion. Një emision e pa ta shkru ma heret një koncept e që shme bo e krejt, po jo me moderu që ashtu kviz. Toni hop, pa kore një vaj që pa del dini pe i mëngjesit, i thash pa toni ta, për me hinë mëngjes, ta po mërë bën, toni del një san tjetër e shfrydzon, del një san tjetër, ato që menojnë që i thojnë njështë, kete ka pas plan për fillimit e ka di që ka më bopi që i koni vogël, ato shumica e në rana. Dhe në për libra nëse lezon, shiet që shumica jetës është ty pa ty bo. Të më thonë ty pa ty bo. Ty pa ty bo, ty umësu, t
t'ju adaptu, e ndrot nisen, e ndrën drejtimin, e sheni mundësi, e kap mundësin, së funksionon që e mundësi ki gabu, dërti madh ki gabu, harë e gabimin, jo më sa harën vërtet, po më su merë mu me gabim. Veç në tashme një të, gabimin e manë, veç për me mësu mësë me gabu prapë. Po Kika, ti gjithashtu, ke punu shumë e fmi, ke pas emisione për fmi, kuize, po sa është e fështirë me punu me fmi, si pas teje? Hyq. Është veç ma mirë. Po shumë letë me punu me fmi, se të ne ma mundësën mu qatë fmin që e kom më rana vetës, se unë edhe në mëngjes, në emision të mëngjesit, kur bëj intervista me tritun, gati gjithë e lo një pjesë të fmis që e kom më rana vetës, e lo gjallë, edhe të në kohën qatë njëra kemë njësën edhe me punu me ty, edhe të në kohën të mu më pëlqen me punu me fmi, se e shprej fmin që e kom më rana vetës. Edhe të ne bom barabart bi nivel të fmis, ose ata, ose qona nivel të fmis, se kanë një fmit e kanë nivellin shumë atë nalt, se kanë shumë pak brenga, nuk jënë ngurët si të mdha e din ma shumë atë mirë jënë intervista, nuk menojnë që kanë me thona, që shpishet dikusha, mësë po thojnë ajse nga bim, shprejnë shumë alet, kështë që ajo më nimon edhe mu, me mësu për të ne. Shumë bukur Kika, po dhe për fond një mesaj për gjithë fmit që po të ndjekin. Për fëmijët që për më ndjekin, sa një majë rëndësishëm, në televizion edhe në krejt njëtë në përgjithësi, a me këshur kamerën aty? Edhe mu edhe ka këndushti. Është për mu konë vetë vetja. Si të bosh rëhat me vetë vetën, kur kush nuk donë me pa dikën të aktru një jetë tjetë tërkujt. Onë kur talë në televizion, unë jam vetë vetja. Ka njerë bërë edhe thomë dësane që stuën në televizion. A dinë edhe kitë që ditë në qyshe ta që të sanë, a dinë si një ditë tha erë njona që i punoj këthaj, njoni që i punoj këthaj për bukuri, kështu, tha ka njeri punoj thajt edhe për njerë që i hajnë thajt të dorës, thasha okej, kur ja punon thajt të ne i hajnë të komës. Se edhe kanë shien, kanë ma shumë shien. Po me qenë vetë vetja, qa do që të bjenë menë se njerës të kanë qef edhe mu knash, të e bo një punë. Njerës kanë qef këngëtarin kër e shojnë skenë me pa t'ju knash. Kanë qef moderatorin kër e shojnë skenë me pa t'ju knash. Jo aty të nëngurt t'ju tu, qka ka me thonë, ose me folën letrarë që... Dhe më thonë, kër je vetë vetja, edhe kër knash është t'ju e bu punën, kanë mu knash edhe tjertë t'ju t'pa t'ju. Edhe puna ka me dalë ma e mirë, se ka mu transmitu që e knatësi. Shumë e vërtet. Unë Kika të falenderoj shumë për këtë intervist kaq të këndshme dhe më vjen shumë mirë që u pa në prapë. Falenderit edhe ti. Shumë falenderit Kika. Shumë falenderit, e unë bashkë me Kekën ju thojmë falenderit shumë që na keni shikuar e bashkë do të shihemi javën tjetër. Hola tonëve. Një shëtitje me erën ishte dhe materiali i fundi përsa.